Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualiteti. Do të ndalemi sot tek një zhvillim i cili ka qenë edhe lajtmotivi në ekranet shqiptare. Bëhet fjalë për vizitën e cilësuar historike nga ambasada amerikane të sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken. Kujtojmë se është i gjashti sekretar i shtetit amerikan që prek tokën shqiptare. Ka ardhur, ka mbritur në orën 11 të kësaj pasditeje, e më pas ka zhvilluar një sër takimesh. Fillimisht ka zhvilluar një takim me kreun e shtetit Baran Begaj, më pas ka qenë në piramidën e vendit apo në qendrën kulturore dhe teknologjike tashmë, duke dhënë mesazhe për të gjithë të rinj, duke thënë nën rrjeshta se ndryshimi erdhi pikërisht nga ata. E tani në këto momente që jemi në studio, flasim se sekretari amerikan i shtetit është në një takim pra me kryeministrin e vendit Edi Rama. Me mua në studio në këto momente Alfreda Lilaj, profesor, njëkohësisht dhe analist le themi i aktualitetit politik por edhe social. Faleminderit që na je bashkuar në këtë hapësirë. Po flasim për një vizitë të cilësuar historike pa diskutim. Kujtojmë se është i gjashti sekretar i shtetit amerikan pra që prek tokën shqiptare. Kujtojmë se ndër ta kanë qënë, le të themi, James Baker në vitin 1991, Madeleine Albright, Colin Powell, Hillary Clinton dhe tashmë ditën e sotme një tjetër ngjarje historike, le të themi. Faleminderit Eri për ftesën dhe për mundësinë për të diskutuar së bashku. E parë në të kënd, pra në këndin e pozicionit të sekretarit Blinken, pa dyshim që është historike, sepse sekretari i shtetit është në Tiranë. Dhe ky është lajmi sot në të gjitha mediat botërore dhe natyrisht që për ne është një vlerësim dhe është një rast shumë i mirë për Shqipërinë për të qenë pjesë e diskutimit ndërkombëtar. Po për te këti momenti, ne duhet të vlerësojmë disi më me kam në tokë vizitën dhe objektivat e vizitës sekretarit shtetit, sepse në gjykimin tim, kjo nuk është thjesht një vizitë historike, por është një vizitë pune, të cilën ne pa dyshim që mund të shikojmë dhe si historike, sepse nuk në ndodhë shpesh që të kemi një sekretar shteti të vizitoj vëndin tonë. Në fakt, agendën e ti e ka publikuar edhe ambasada amerikane në Shqipëri, kur thuet se ndër të tjera ai do të takohet gjithashtu edhe me drejtues të drejtësisë dhe të komunitetit të ambasadës. Në fakt, është përfolur, le themi, vizita e Blinken në Shqipëri, është përfolur edhe deri diku se cila do të jenë mesazhet e ti. Presim mesazhe për Kosovën, presim mesazhe për rajonin, pa diskutim. Kuptohet që është Shqipëria është zgjedhur si një faktor stabiliteti në rajon, duke parë edhe situatën në Maqedoni, në Kosovë, në Serbi pa diskutim, pra në rajonin dhe në Ballkanin e trazuar, le të themi, por Blinken pritet, edhe pse në agendën e tij zyrtare deri më tani nuk është thënë, të ketë edhe një takim me Dumanin. Le të ndalemi pak nga të gjitha. Presidenti Begaj është takuar tashmë, por ka qenë me dyert të mbyllura, ka patur një mesazh tek të rinjt, që kanë përfituar nga projektet amerikane pra për zhvillim. Kundër rjeshta ka thënë që ndryshimi erdhi nga të rinjt, pikërisht në këtë folez që ai ka cilësuar dikur një muze që triumfonte për diktatorin, ish diktatorin le themi, dhe sot një qendër e vërtet e mirëfillt teknologjike. Është interesante dhe simbolika, dhe simbolike e zgjedhur, natyrisht kush e vlerëson kështu në pamje të parë, ashtu siç edhe sekretarit Blinken i prezantohet dhe besoj ajo fjalë i është përgatitur paraprakisht nga profesorësi. Patjetër, ka një agjendë të përpikt, pa diskutim. Pa diskutim, dhe simbolika e punë vizitës tij tek ish piramida, pikërisht nga një kryeministër që vjen nga e majta, është shumë interesante. Sepse në pamje të parë duket sikur Shqipëria pra ka arritur që simbolikisht ta transformojë vetveten nga një vend që ngre piramida për diktatorët në një vend që ngre ato piramidë, të njëjtën piramidë si një qendër të zhvillimit të inovacionit, të dijeve etj. Dhe kështu e parë në këtë plan duket një gjë mjaft e bukur.
duke si një edhe si një mbështetje për Ramën, le themi, ai kujton edhe përmend disa emra të artistëve shqiptar, por edhe të shkencëtarëve shqiptar, siç ishte Mira Murati, pra, teksa thotë që ishte e vështirë kapërcimi pra i një Shqiprie nga një botë le themi lindore me një diktaturë të instaluar në një botë të re. Pra, e thonë e gjitha kjo kështu në këtë panoram, rezulton që Shqipëria ka bërë transformime shumë të mëdha. Por, si që ndodhë gjithmonë me gjysëm të vërtetat, edhe me këtë gjysëm të vërtet, që prezentohet shumë si një e vërtet e madhe, ka dy rafshe. Një rafsh pra i politik së jashtëmi, i pozicionit të Shqipërisë dhe rolit të Shqipërisë në rajonë, dhe si një faktor paqe dhe stabiliteti, dhe asaj që çfarë ndodh dhe çfarë ka ndodhur me shoqërinë shqiptare së brendshmi dhe me zhvillimet e saj politike, shoqërore dhe sociale së brendshmi. Pra, nëse vizita e Blinkenit vjen në kuadër të një vizite pune, sipas meje, një vizite pune që vjen për shkak të konjunkturës ndërkombëtare që lidhet me luftën që po bëhet në Ukrainë, me mbështetjen që Shqipëria ju ka dhënë afganëve dhe me rolin kryesor që ka në Ballkan Shqipëria, unë mendoj që këto janë dhe do t'i shikojmë edhe nga shprehja gjatë vizitës, gjatë konferencës për shtyp, mendoj që këto janë shtyllat e vizitës së Blinkenit në Shqipëri, pra lufta në Ukrainë, ndihma që shqiptarët japin për afganët, që Shqipëria ka dhënë për afganët dhe sigurisht një pozicionim i fortë i shqiptarëve. Që le të themi që janë që le të themi që është një mbështetje që Shqipëria i ka dhënë Amerikës në strategjinë e saj, le të themi. Pakushte, sepse ne jemi një vend të shpallur pro-amerikan dhe nuk kemi asnjë dilemë lidhur me këtë çështje. Do doja të citoja diçka. E ka nisur ekipi juaj u kualifikua në European për herë të dytë dhe herën e fundit në 2016-ën, ishte hera e fundit. Ishte një sekretar shteti që vizitoi Shqipërinë, nuk dua të them se ka ndonjë lidhje, por ndoshta do të vinë në finalen e Kupës Europiane. Mund të jetë një mesazh për hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian? Do doja ta lexoja kështu, duke e krahasuar disi me skuadrën e futbollit. Apo le të themi që nuk ka qenë nën rriesht një lloj mesazhi i tillë. Nuk mendoj kështu, unë mendoj se ajo është një mënyrë për të vlerë. Për të thënë që artistët sporti kanë ecur shumë përpara. Për të thënë që arti, kultura, sporti në tërësi, pra janë fusha të cilat tregojnë, dëshmojnë se shqiptarët mund të integrohen, pra kanë kapacitetin për të integruar dhe për të bërë pjesë e zhvillimeve ndërkombëtare. Natyrisht kjo është një mënyrë shumë fine për të vlerësuar shqiptarët dhe është për të përgjigjur për të vlerësuar shqiptarët si një popull kreativ, sepse e vërtet kështu është e vërteta në fakt, një popull i vogël, por që me një kapacitet shumë të madh kur vjen puna për të integruar në botën jashtë. Ne kemi mjaft shqiptarë, të cilët edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ja kanë dalë që të jenë në nivelet më të larta të përfaqësimit. Ka përmendur Mira Muratin që është në nivele shkencë apo shumë të tjerë që integrohen. Por e thëmë kështu, prap insistoj të kjo, duket shumë bukur për realitetin së jashtëmi e parë nga jashtë dhe është krejt tjetër gjë ajo se çfarë ndodhë së brëndshmi dhe regjistri i brëndshëm i organizimit të shoqërisë shqiptare dhe pozitës ku ndodhemi ne politikisht, ekonomikisht, pse Shqipëria... Situata ekonomiko-sociale. Pra është një çështje e dytë, jo më pak e rëndësishme që lidhet drejt për drejt me jetën tonë dhe mendoj që politikanët shqiptarë ja kanë dalë gjithmonë që të përdorin pikërisht këtë lloj pro-amerikanizmin e shqiptarëve në tërësi për të rregulluar, për të renditur pozitën e tyre në favorin e tyre. Pra janë përdorur disi politikisht, le të themi, këtë tilla vizita patjetër. Qeverit shqiptare. E kush nuk do ta përdorte, profesor? Dakor, po problemi është se na mohohet realiteti, na nxihet realiteti, nuk na vjen siç duhet realiteti. Dhe mendoni se vizita e Blinken në Shqipëri e ka përjashtuar totalisht opozitën dhe nëse e mendoni që po, pse ka ndodhur kjo? Ndoshta sepse kemi një opozit ende pa një kokë? Shiko, e vërteta është se opozita shqiptare gjendet sot në një pozitë shumë të vështirë.
është një pozitë shumë e vështirë në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe këtë, pa dyshim, në një moment tjetër historik, kur historia ti hap arkivat dhe të vlerësoj, ndoshta vendimarët e Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë qenë të duhura, ndoshta. Megjithatë, fakti që sot opozita shqiptare nuk është në agendën e sekretarit Blinken, nuk është një lajm i mirë. Kjo nuk do të thotë. A është shqetësuar Amerika për pluralizmin në Shqipëri? Po, si është? Kjo është edhe dilema ime, të them drejtën. Domethënë, është një dilemë që mendoj që ka rrok mendimin edhe të gjithë opozitarëve në Shqipëri. Sepse a është në pyetje sot pluralizmi politik kur opozita shqiptare është futur në marset, kur ne kemi sot një Shqipëri e cila qeveriset në mënyrë monopartiake, kur një parti politike ka të gjitha pushtetet. Dhe simbolikisht, a është ndryshuar vërtet ajo piramida tek e cila sot po flitet për këto ndryshime? Faktikisht, vizita e Blinkenit është paraprirë edhe nga një votim në parlament, u parapri edhe nga një, le të themi, me një opozitë që protestoi në parlamentin e vendit, dhe pse me 72 vota u miratuan rikthimi i basteve online, për ato baste që Rama vite më parë i kishte trajtuar si e keqja më e madhe që gratë dhe nënat në Shqipëri, por dhe familjet. Tani, pra, që të saktësohemi, ka dy rrafshe kjo vizit. Një rrafsh që është politik, edhe një agjende pune të sekretarit Blinken, i cili sigurisht fakti që e ka zgjedhur Shqipërinë për të bërë të ndalesë, është për ne në këtë plan, është historike, sepse s'na ndodh vazhdimisht që të kemi një sekretar shteti të bëjë vizitë në vend, por nga ana tjetër, realiteti politik, social në Shqipëri nuk është ai që prezantohet dhe ai që çfarë ju vjen çfarë i vjen në letra dhe në shkresa të sekretarit Blinken. Natyrisht ata nuk mund na vinë të na bëjnë demokracinë. Nuk bëhet demokracia vetëm thjesht me disa iniciativa, qoftë dhe ajo iniciativë për të ndërtuar organet e reja të drejtësisë dhe për të investuar aty, sepse demokracia është më shumë se sa kaq. Demokracia është një sistem politik i cili ndërtohet duke respektuar pluralizmin politik, mendimin ndryshe dhe duke respektuar liritë dhe drejtat themelore të njerëzit. Nuk mund të ndërtohet demokracia me shpatën e drejtësisë, duke bërë më pas brenda kësaj logjike edhe selektime politike dhe gjyqje politike. Pra, ne na duket sikur përparojmë dhe në fakt që ecim hapa mbrapa. Ju thatë që nuk është një lajm i mirë që sot Blinken nuk takon qoftë edhe me dyert të mbyllura një përfaqësues të opozitës në vend. Natyrisht që nuk është lajm i mirë, kjo është një mungesë, sepse në fund të fundit shoqëria shqiptare nuk mund të ndahet në këtë mënyrë. Një pjesë shqiptarësh që qenë kanë pro-amerikan dhe një pjesë shqiptarësh që nuk janë pro-amerikan, nuk është e vërtet. Për shumë opozita shqiptare është ajo e cila ka hedhur themelet e sistemit pluralist demokratik në Shqipëri. Dhe nuk mund të mohohet roli historik i opozitës shqiptare në këtë drejtim. Si pas, dhe, mendimit tuaj, pse ka ardhur kjo zgjedhje, le të themi? Po, nëse, unë nuk mendoj që ka qenë një tentativë për ta evituar opozitën, unë mendoj që është pjesa agendës, por edhe nëse do të shkojmë më tej, pra të themi që ky është një qëndrim kundër opozitës dhe kundër zotit Berisha në rastin konkret, po, vetë të parë, mendoj që është një zgjedhje e gabuar, sepse është një zgjedhje e gabuar nëse do të jetë zgjedhje. Unë nuk mendoj që është zgjedhje, po e supozojmë deri në fund. Opozita shqiptare nuk mund të bllokohet në këtë mënyrë, sepse bllokimi i opozitës shqiptare do të thotë bllokim i pluralizmit politik në vend, çka është më shumë se sa thjesht opozita. Dhe nuk mendoj që është zgjedhja e duhur. Kështu e mendoj unë, mund ta kemi këtë gabim. Përsa i përket situatës në rajon, Blinken në këto momente është duke zhvilluar një takim me dyert të mbyllura me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, e më pas do të ketë një konferencë të përbashkët
ku do të lexohen edhe mesazhet e tij sigurisht. Si e shihni situatën në rajon? A është e shqetësuar Amerika sot për situatën në rajon dhe ne presim që të ketë edhe një le të them një deklaratë për Kosovën? Pa diskutim. Duke pasur parasysh edhe situatën në cilën ndodhet sot marrëdhënia midis Kurtit dhe SBA-ve. Patëm një vendim të Kurtit që ishte çështja e dinarit. Le të themi që nxiti disi dje një tjetër përfaqësues i rëndësishëm O'Brien i Shtetit Amerikan bëri të qartë, madje u lexua si kërcënimi i O'Brien për të thënë që ne nëse nuk dëgjohemi nga partnerët, ne do të veprojmë ndryshe. Po. Edhe ne nuk do t'i dëgjojmë ata, le të themi. Pra ishte i qartë. Është vërtet. Cili mund të jetë një mesazh për Kosovën? Për shkak se ne nuk e dim, po aludojmë. Domethënë, po aludojmë duke menduar si tush konjekturën e përgjithshme në të cilën gjendet sot bota. Dhe rajonin në veçanti. Sot jemi në një luftë midis Rusisë dhe Ukrainës, e cila ka marrë jo pak energji të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në të veçantë, po edhe të Evropës, Bashkimit të Evropian në tërësi. E sot ndërkohë po lexoja që Rusia ka bërë thirrje që në lindjen e mesme të ketë një armë pushim, pra dhe një qetësim të situatës. Dhe madje duke lexuar jo vetëm mediat botërore, por edhe diçka rreth lindjes për të parë se si e pasqyrojnë ata veten, Rusia del si një faktor do të luajë rolin e faktorit të paqes në lindjen e mesme. Po, sepse pra ajo në një botë të trazuar, pa dyshim, dhe tani konjektura është kjo, dhe brenda kësaj konjekture, Shtetet Bashkuara, pa dyshim, të bëjnë politik aktive ndërkombëtare, dhe një nga pikat e dobta të hapjes e një vatre të re, mundësisht, lufte për politikën ndërkombëtare ruse, është Ballkani, dhe Ballkani në mënyrë specifike, vatra më të ngrohtë, po mbajnë tensionet e nxehta, le të themi. Vatra më të nxehtë ka Kosovën, dhe mundet që të nxitet një ndërhyrje e re, një luftë, po them e re, ose konflikt i ri, shenjat kanë qenë, rast i Banjskës ishte një rast paralajmërues, konkret, fakti që serbët po prap kishin marrë dhe sot armatim të rinj, pra dilte që ishen, pra do të thotë që atë potencialisht nisja një mini konflikti dhe trazimi të ri në midis Kosovës dhe Serbis mund të jetë një sinjal jo i mirë për konjekturën e përgjithshme. Dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk mund të lejojnë këtë, pa dyshim, dhe si që dim që ngjarje të rëndësishme para e lajmërohen nga Tirana, kërësisht, kur ndodhen, dhe da presim se qëfar do të, cili do tjetë mesajë i Zotit Blinken, por jepen nga Tirana, sepse dhjet që shqiptarët, pavarësisht se jemi të ndarë në tre, në katër shtetet të ndryshme në Ballkan, shqiptarët zonë një vënd të rëndësishëm në gjithë konjekturën e përgjithshme të Ballkanit. Janë të pamohushëm, janë një faktor shumë i rëndësishëm që nëse ne lëvizim nga pozicionet tona strategjike pro-amerikane, pa dyshim që mund të shkaktohet një luftë domino që askush nuk e dëshiron. Dhe këtë gjë Shtetet Bashkuara e kanë në vëmendje dhe mendoj që do të jetë një pikë shumë e rëndësishme diskutimi ku do të ndalet, le të themi. Vizita e Zotit Blinken, gjithashtu, sa i përket pozitës e Zotit Kurti në raport me zhvillimet, Kosova, mendoj që është një shtet i cili është konsoliduar mjaft mirë në politikat e veta, unë mendoj që ata nuk i hedhin hapat pa u konsultuar. Do me thënë, Kurti nuk e ka hedhur hapin pa u konsultuar. Mendoj që Zotit Kurti është mjaft i përgatitur edhe mjaft i informuar për çdo hap që realizojnë dhe natyrisht që disa politika kërkojnë edhe shtyrje të tilla të këtij karakteri që derisa ajo të pranohet, siç ndodhi për shembull me targat para disa kohësh që më pas erdhëm tek zbatimi i marrëveshjes. Shikoj, Serbia është një shtet shumë interesant. Unë mendoj që ata nuk kanë lëvizur shumë nga politika e tyre e para viteve 90 dhe nga mënyra se si ndërtohen si shtet, si janë të ndërtuar, ata nuk njohin demokracinë. Ama financimin e Bashkimit Evropian e kanë pranuar. Po, pa dyshim, për shkak se e kanë shfrytzuar disi, do thoni ju vapa. Po patjetër që e kanë shfrytzuar në mënyrën më të mirë të mundshme sepse është shumë investime. Por tani është rradha për t'i dhënë diçka, por ata unë isha në Preshev para disa kohësh dhe u informova mjaft nga terreni se si funksionon shteti serb.
Dhe me keqardhje them që ata janë kanë mbetur jashtëzakonisht mbrapa. Jo se ne kemi bërë shumë hapa përpara, po ne të paktën, sido që të jetë puna për shkak të konjunkturave, për shkak të kërkesave të lëvizjes, pra ka ndodhur disa gjëra në Shqipëri, ndërsa atje nga mënyra si organizohet shteti, për sa kohë UDB-ja është po prapë e njëjta, e cila ka fuqin në më të madhe, në gjithë qelizë të shtetit, atëhere, këtu do të thotë që ata nuk kanë përparuar në këtë kuptim, ndaj them që me keqardhje, them që politikat sërbe janë të njëjta që kanë qenë para viteve 90, ndaj shqiptarve, nuk kanë asnjë ndryshim, ndërkohë që për Kosovën dhe shtyrja e këtyre politikave me shumë kujdes nga kryeministri Kurti dhe nga politikat kosovare, mendoj që janë në rrugën e duhur, duke i bërë sipas stilit që serbët kryesisht realizojnë. Pra ata e testojnë situatën, pastaj ndërhyjnë. Në këtë rast edhe shqiptarët po bëjnë pofryse të njëjta taktika dhe mendoj që vendimarrja e Kurtit është e drejtë, nuk mundet ne që në një vend të ketë dy valuta të ndryshme që funksionojnë, që s'bën sens as nga pikpamja ekonomike, por edhe nga pikpamja e identitetit tënd shtetëror ekonomik. Nuk mund të ndodhë. Kjo nuk do të thotë që dinari hiqet nga qarkullimi, absolutisht, ai qarkullon si çdo monedhë tjetër, siç që qarkullon në vend. Por këto janë më shumë shkaqe për të krijuar konflikte dhe natyrisht këtu është një shqetësim dhe mendoj që qeveria e Kosovës është mjaftueshëm e matur për të realizuar hapat në drejtim të mos krijimit të një konflikti të ri. Pra mendoj që do ta shqyrtojnë me shumë kujdes. Ndërkohë që sekretari Blinken këto mesazhe në raport me Kosovën mund të japë, nuk e dim akoma, mund të japë nga Tirana, dhe do jenë mesazhe të rëndësishme, mendoj, sepse ne, sido që tjetë, do t'i marrin parasysh me shumë vëmendje mesazhet që jepen. Do të ndalemi pak tek reforma në drejtësi, dhe dihet që është një investim midis Bashkimit Evropian, por edhe Amerikës. Është përfolur këto ditë shumë që mundi të rriqet pak veshi Ramës sepse bëj fjalë për të ngritur një komision hetimor kundër SPAK-ut, le të themi, por mund të jenë edhe thjesht tymnaja mediatike, por mund të jenë edhe reale. Eri, të shumë të janë njerëz që mendojnë që Rama po kontrollon SPAK-un dhe që nuk kemi të bëjmë me një reformë në drejtësi. Dhe në anën tjetër, të shumë të janë edhe njerëzit që rrezikojnë tashmë të shkojnë prapa hekurave, ashtu si kundër ka edhe shumë të tjerë që edhe pse në media janë faktuar, kanë dhënë firma për flasin për inceneratorin e Tiranë, ende nuk janë thirrur nga kjo strukturë. Pra që është prezentuar tek shqiptarët dritë e re një etapë tjetër. Padyshim, dhe shqiptarët patjetër që e kanë përqafuar, nuk ka njëri që nuk e deshi një reformë në drejtësi. Dhe të gjithë thamë që po tashmë i ka ardhë momenti dhe investim amerikan, naturisht, dhe do të kemi një drejtësi të re. Mirë po ka një problem, Eri. Unë jam pedagog dhe në universitet jap dy lëndë, jap antropologji e së drejtës dhe sociologji e së drejtës. Fjala reform vjen nga anglisht, do të thotë reformatoj. Në qoftë se ti e reformaton dhe nga ana tjetër, nuk ndryshon përmbajtja, po ndryshon vetëm forma, atëherë reforma nuk është më reform. Pra, çfarë ndodh? Ne kemi një reform në drejtësi, e cila ka ruajtur pak a shumë, të njëjtët aktor dhe faktor që kanë qenë para se sa kjo reform të niste. Kjo është pika e parë. Pika e dytë që ka çaluar, është mënyra se si u ndërtua kjo reformë. Kjo reformë u ndërtua nga lartë poshtë, mbi ato tre kriteret e famshme që i selektonin gjyqtarët dhe prokurorët për aktivitetin e tyre. Natyrisht e parë kështu në plan të drejtë për drejtë, ne do themi shumë mirë bëhet, sepse ata janë edhe koka ku duhej goditur dhe nga lartë mund të vinte edhe korrupsioni më i madh etj. Mirë, por çfarë rezultoi? Rezultoi që ne kishim një numër kaq të lartë njerëzish që dolën nga sistemi, sa që sistemi mbeti bosh. Sistemi mbeti vetëm një grup të vogël njerëzish. Dhe praktikisht, siç shqiptarizohet çdo lloj reforme dhe siç ne e përdorim politikisht, kjo hapësirë boshe që u krijua, njerëzit që mbetën të paprekur, ishin njerëz
shumë të, po them, nuk po them të kapur politikisht, po lehtësisht të kapshëm politikisht, pavarësisht filtrave që u kaluan. Dhe, çfarë ndodh? Ndodh që kjo drejtësi e re, të cilën ne e pritëm me shumë dashamirësi, ndodh që të mos jap drejtësi her pas here, por të bëjë edhe një farë inkuizicioni politik. Dhe kjo është pika e këputjes që shqiptarët duhet të shkëputen nga ky model i dhënies drejtësisë si para viteve 90, që ndiqeshin nga ish hetuesit e diktaturës, pra një reminiscencë jo e këndshme për ne, biles për kundrazi, na bën që ta humbasim besimin, sepse ne ato model e kemi te kaluar. Pra drejtësia duhet jetë drejtësi kur respekton lirit dhe drejtat themelore të njëriut, kur respektohet e drejta për të konsideruar i pafajshëm deri momentin kur ti nuk është vërtetuar e kundërta, e drejta për të pasur një proces të rregull gjyqësor, që do të thotë që nuk mundet që me vetëm thjesht me dëshirën tënde ti të mund të ndjekësh njerëzit penalisht, pra dhe aq më tepër kur rezultantja shkon duke në disfavorin e opozitës dhe kur goditet opozita në mënyrë të drejtë për drejtë, kjo të ngrehje dyshimi se kjo ky grupim njerëzish është ndikuar fort politikisht, nuk po them kapur se ndoshta është fjalë e madhe, por është ndikuar shumë politikisht nga në periudhën që ne po flasim. Ndaj them që kjo reform do duhet të rivlerësohet në planin e organizimit të saj, e mënyrën se si organizohet. Për të mbrinë vërtet struktura, thoni ju. Pra tek përmbajtja, tek individët që selektohen lidhur me pjesëmarrjen në këtë strukturë. Nuk mundet që të njëjtit individ të jenë pjesë dhe dikush ja ka dalë dhe dikush s'ja ka dalë të jetë pjesë e sistemit. Kështu që Rama shkruan në rrjetin e tij social, mikpritja e sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken në një vizitë me rëndësi të veçantë për Shqipërinë dhe rajonin, kur kohët e trazuara që po kalon bota na gjejnë më pranë se asnjëherë, si miq dhe si aleat strategjik. Po kjo po të lexojmë në ndryshta, do të thonë kuptohet që është situata në linjën e mesme, situata në rajon, pra është një Shko, unë citova që në fillim, për ne është historike në planin që vjen sekretari Blinken, do nuk na çollon për ditë që na vi një personalitet i tillë në vend. Por ajo është qartazi një vizitë pune, e cila ka një objekt, ka një agent që shkon në përputhje me politikat e shtetit amerikan, kështu që nuk kemi s'ka dilema për këtu. Problemi është ky. Pra sa ne na afekton së brendshmi dhe sa na afekton si vend në kuptimin e pozitës tonë ndërkombëtare. Në kuptimin e pozitës tonë ndërkombëtare, kjo vizit na jep vlerën e duhur, pra na pozicionon, na jep edhe meritën në fund të fundit për këtë pozicion të Shqipërisë, por në planin e brendshëm nuk mendoj se do ketë ndonjë ndikim të mëtejshëm, përveç ndoshta nëse do të kishin për shembull një opozitar që do të takohej me zotin Blinken, që t'ia shpjegonte drejt për drejt pozitën e vendit në planin e pluralizmit, të respektimit të lirive, drejtave themelore të njerëzit, të zhvillimit ekonomik, të marrëdhënieve ekonomike që ne duhet kemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra me investime strategjike, me ndihmën që duhet na japin në mënyrë konkrete ne për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, pra çështje që lidhen drejt për drejt me jetën e shqiptarëve. Në fakt, të gjithë sekretarët mbaj mend që në periudhën e zotit Berisha u kërkua për shembull, u synua që të realizohej liberalizimi i vizave me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E kjo po, të që do të ishte një ndihmë e jashtëzakonshme për ne, nëse do të liberalizoheshin vizat me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pse jo? Në fakt, të gjithë sekretarët e shtetit amerikan, kur e kanë prekur Shqipërinë, ka pasur disa ngjarje, le të themi. Nëse do t'i referohemi të parit, James Baker, në vitin 1991, ai erdhi dhe u prit në një mënyrë madhështore, ishte pikërisht. Po, ajo ishte historike. Ajo ishte historike. Ishte përmbysja në këtë rrafsh, ajo ishte vërtet vizita historike
që e meriton të qëndrojë në majën e vizitave. Pra, Tirana dha një sinjal konkret, absolutisht, u shkëput nga komunizmi dhe... Ndërsa sot, fatkeqësisht sot në vend ka pasur vetëm bllokim rrugësh, pra nuk ka pasur, pra në këtë rrafsh nuk kemi pasur njerëz që dilnin dhe që ta prisnin sekretarin Blinken etj. Etj. Por kuptohet që vizita pra ka pasur këtë lloj Prandaj duhet të lexojmë edhe mesazhet në fund që do t'i japi. I dyti, Madeleine Albright, që e vizitoi Shqipërinë në vitin 2000 dhe këtu shprehu pra se ndërse shikojmë përpara drejt një të ardhme të re dhe më të ndritshme për Europën juglindore, ne presim nga Shqipëria për të ndihmuar në udhëheqjen e rrugës, pra. Po, edhe kjo ka qenë një mesazh shumë i madh. Kemi Colin Powell në 2003-shin, i cili firmosi kartën e Adriatikut, le themi, dhe zgjodhi Tiranën si vendin e firmosjes, pasi tashmë ishte përcaktuar prioriteti i qendrës pro-amerikane në Ballkan. Pra, edhe këtu kishim një sinjal shumë fort, kishim Hillary Clinton që foli për korrupsionin, është ajo që ju thatë, nëse do të kishte një, le themi, përfaqësues opozite, do të kishte edhe një mundësi pra për të folur për situatën e brendshme që ndodh pra në pra atë se si është atë se si është realiteti shqiptarët në Shqipëri. Le themi, kemi John Kerryn, i cili e vizitoi pra në 2016-ën, nuk kishte si të mos e vizitonte Shqipërinë pasi sërish kjo pjesë e Ballkanit mbetet nyja nevralgjike e Washingtonit. Kerry erdhi në Tiranë për një arsye më shumë se gjeopolitike, për strehimin e 2500 personave nga kampi i lirisë iranianët, le themi. Dhe sot të njëjtën gjë ka bërë pra edhe sekretari amerikan i shtetit, i cili ka takuar afganët. Pra, po të shikojmë... është një agent e mirëfillt, një politikë e jashme e mirëfillt. Ashtë, që të qëndrojmë këtu, sepse ne, shiko, ne du të apranojmë, politika shqiptare është një politikë servile në tërsi, do më thamë du të themi dhe këta. është një politikë servile e cila përpiqet që... Politika e të vegjit dhe në përgjithsi është servile. Pra, sepse... Lirisht po përdoret kjo vizit edhe për t'i dhënë credo qeverisë. Pa tjetër, mbështetje. Shtetet e Bashkuara të Amerikës bashkëpunojnë me qeverinë në pushtet e kanë parim, se parim pune për shkak se atyre ju intereson shteti shqiptar dhe pozicionimi i shtetit shqiptar. Në politikën e tyre në rajonin. Pa diskutim. E Ballkanit dhe të Europës juglindore. Të gjithë sekretarët e shtetit, por edhe vizita e presidentit Bush në Shqipëri, që ose e mbani mend që edhe ajo mund të konsiderohet një vizit historike, pra, sepse konsiderohet në fakt historike. Sepse nga Shqipëria u vendos pavarësia e Kosovës, pavarësia e plotë e Kosovës, kështu që pra këto janë momente historike. Pjesë të tjera, pra vizitat e tjera, padyshim janë të rëndësishme, por nuk janë historike për atë se çfarë ndodh. Për gjatë nuk ka shumë rëndësi kjo. E rëndësishme është kjo që po them tani, që në Shqipëri politika e brendshme e ka përdorur vazhdimisht raportin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një mbështetje dhe për qeverit dhe për qeverin, duke i bërë shqiptarët të harrojnë hallet dhe problemet e tyre nga dashuria pa kushte që shqiptarët kanë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ky manipulim, po them, është padyshim që nuk na bën nder. Do thonë ju, po mirë, çdo qeveri do ta bëjë, sigurisht do ta bëjë, po kjo ka ardhur, vjen një moment ku kjo është një politikë, po them, shumë e vogël, e kupton? Është shumë e vogël, është shumë manipuluese, ndaj tentativa për të thënë që tani po mbështetet Edi Rama në si kryeministër në vetë të parë etj etj, mendoj që është e tepruar. Po mbështetet Shqipëria për pozicionin e saj strategjik dhe për pozicionin e saj të njohur tashmë në rajon dhe në partneritet të plot me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra nuk po mbështetet një individ dhe dy individ, por pozita e Shqipërisë dhe pozicioni i saj. Dhe kjo për shqiptarët natyrisht është një vlerësim, sepse në fund të fundit kjo ne po marrim mbrapsht ato që po japim. Kjo është minimumi. A çfarë do duhej që të kishim ne dhe të marrim ne, është një diskutim tjetër. Dhe unë mendoj që ne mund të marrim shumë çka nga partneriteti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nëse do të jemi më të vërtet, nëse do të jemi më të pakorruptuar, siç edhe ata e vrejnë her pas here, dhe nëse do të jemi më të drejtë për drejtë dhe më të sinqert në raportet me to, sepse mos e harrojmë, është po zoti Rama i cili është sot i hetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një njerëz që ka tentuar të korruptojë një nga agentët më të rëndësishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që pra këtu
rezultanti është është jo koherent, ha, midis asaj çfarë thuhet, çfarë propagandohet dhe çfarë është realiteti shqiptar. Megjithatë, amerikanët janë të qartë në politikën e tyre të jashtme dhe nuk kanë asnjë lloj, le të themi, luhatjeje. Padyshim dhe për ne, për ne, atëherë, për ne është padyshim një fat historik që ne jemi në partneritet me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për ne është një fat historik dhe shqiptarët, prandaj dhe ne e vlerësojmë sot. Ndër shqiptarët thuhet që Zotin qiell dhe Amerika në tokë, jo rastësisht, për shkak të historisë tonë dhe për shkak të vlerës së jashtëzakonshme që ka pasur për ne politika. Rama e ka nisur fjalimin e tij, çelësat janë të Zotit dhe të mikut. Po, patjetër. Ne vlerësimin në këtë drejtim ne nuk e harrojmë dhe nuk kemi si ta harrojmë. Por ka një pikë që është kjo dhe ka një rrafsh të dytë që është ecuria e shoqërisë shqiptare. Çfarë ndodh me ne konkretisht? Çfarë po ndodh me Shqipërinë? Pse kemi ne kaq probleme në integrimin, në proceset integruese të bashkimit evropian, drejt bashkimit evropian? Pse shqiptarët ikin, vazhdojnë ta lënë vendin? Pse të rinjt ikin? Pse nuk kemi rritje të qëndrueshme ekonomike? Pse standardet e jetesës nuk na rriten? Dhe sot jemi pse në një situatë ku pluralizmi vjet në diskutim. Pse pluralizmi politik është i vënë në diskutim? Na gjej 2025 pra janë, pa një opozitë të mirë, le të themi solide dhe me një alternativë. Dhe këto janë problemet reale që ne kemi si vend, të cilat natyrisht pra në planin e politikës së jashtme amerikane kanë vlerën e tyre, po për ta më shumë rëndësi ka pozicioni dhe pozita e shtetit shqiptar dhe ne nuk kemi as dilem në pozitën tonë pro amerikane. Jemi të rjeshtuar në krahët e tyre. Dhe është padyshim për ne një aleancë strategjike. Nuk ka lëvizje politikës tonë të jashtme kushdo të jetë në qeveri në raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Profesor, unë të falenderoj shumë që ishe i pranishëm në këtë aktualitet. Le të themi diskutuam mbi vizitën e Blinken, që nuk ka përfunduar ende, do të ketë mesazhe sigurisht për Kosovën, do të ketë mesazhe. Shpresojmë edhe për realitetin shqiptar, le të shohim dhe le të lexojmë në rrjeshta, por mbi gjitha edhe për rajonin sepse jemi në një Ballkan të trazuar për hir të së vërtetës. Unë falenderoj shumë për mundësinë për të folur, natyrisht kur e bën në kohë reale bisedën nuk është kaq e thjeshtë ja të dekriptosh apo të sepse ende nuk është zbardhur gjithçka pra dhe nuk ka patur një mesazh, por gjithsesi mendoj që disa gjëra kryesore këto do të jenë dhe këto janë në fushën e politikës Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe për ne po e mbyll këtu është vërtet një kënaqësi që kemi krah për krah Shteteve të Bashkuara, është vlerë për ne sepse ata kanë dhënë një kontribut të paqëmuar ndaj shqiptarëve dhe jemi mirënjohës për jetë dhe pastaj pjesa e dytë e situatës që ne të kërkojmë që kjo mbështetje të përkthehet edhe në mirëqenie për qytetarët shqiptar është një pikë që e cila më na takon më së shumti ne, ta ndërtojmë dhe prandaj unë vazhdimisht them që të mos ikim, të qëndrojmë, ta ndërtojmë sistemin politik, shoqëror, ekonomik këtu në vend, sepse duke qëndruar energjitë tona do të shkojnë në vendin e duhur dhe do të mund ta ndërtojmë shoqërinë që ndërrojmë këtu. Kënaqësi që të kisha. Kënaqësi e imja, faleminderit shumë. Miq të dashur, këtë aktualiteti erdhi fundi, unë ju ftoj të na ndiqni në vazhdim në NTV televizion dhe ju lë takimin e radhës vetëm nesër. Deri atëherë, miru takofshim.